afro 3.5 miliard lek ju janë grabitur banorëve të qarkut fier vetëm në harkun kohor të 1 muaj. Pas 400 milionëve të parkingut të Bimbashit dhe 500 milionëve të spitalit të Antonetës, radhën e kishte Alpetroli i Madam Lubis, që ju jep banditëve të rëndomt dhe të zakonshëm një tender pagar sigurisht me vlerë rreth 2.5 miliard lek. Eltar Deda sapo u emërua nga Madam Lubia për të vazhduar menaxhimin e grabitjeve edhe për një tjetër mandat në krye të Alpetrolit. Eltarin, që në fakt besohet se emrin e vërtet e ka proletar, e njoh prej 20 vitesh, që në kohën kur ishte pedagog në Universitetin e Vlorës. Ata që i kanë dhënë mësim, janë të bindur se bëhet fjalë për një pedagog mesatar, por me sjellje etike dhe ç'është më rëndësishmja morale shumë nën mesataren. Qasja e tij ndaj një incidenti që patëm gjatë procesit në një qendër numërimi në Fier, më la të kuptoj se ai ka mbetur po i njëjti personazh, me principe morale dhe koncepte profesionale që hanë shumë debat. Sigurisht, proletari nuk është emëruar në krye të Alpetrolit për të bërë ndonjë punë, pasi ai institucion ka marrë kumë të bova me kohë. Proletari është aty në rolin e një sekseri apo xhambazi të rëndomt midis Madam Lubis dhe banditëve të zakonshëm dhe e theksoj të rëndomt me të cilët ndajnë parat e tenderave që ju japin pa garë. Ndërkohë, proletar nuk po flas për arsyen sepse të kanë zgjedhur pikërisht ty, sepse nuk dua që të bëhem pjesë e banalitetit. Kam zgjedhur dhe deri tani ja kam dalë me sukses të mbetem etik në komunikimin tim me publikun, që në fakt, në këtë rast dhe jo vetëm, e di përgjigjen. Duke qenë se edhe vetë kam qenë naftëtar për vite me radhë dhe e njoh fushën naftmbajtëse të Patos Marinzës me plumb, dhe gjithashtu e kisha edhe një ndër 4 pikat e programit tim në zgjedhjet e 11 majt, do doja shumë që me drejtuesin e një institucioni kaq të rëndësishëm të diskutoja dhe pse jo të debatoja për situatën në të cilën ndodhen naftëtarët, shtresa naftmbajtëse, të diskutoni për nivelin e ndotjes dhe shumë çështje të tjera që kanë një rëndësi të veçantë, jo vetëm për naftëtarët, por edhe për banorët e Fierit në përgjithësi. Sepse edhe ata që nuk kanë lidhje direkte me naftën, janë të prekur nga ndotja dhe plaçkitja që ju po i bëni pasurisë son të përbashkët. Por kjo është e pamundur. Është e pamundur të diskutosh me ty për naftën proletar, sepse ti në formim je ginekolog dhe nafta në përgjithësi, në ndryshim nga fushat e tjera që edhe mund të kenë pak tolerancë, është një industri e vështirë dhe shumë specifike, shumë delikate. Aq më tepër pastaj në kontekstin shqiptar. Dhe ti dhe si e till atë mund ta drejtoj vetëm një naftëtar që e njeh historikun, njeh gjendjen aktuale dhe që mund të jap një zgjidhje apo drejtim që duhet. Dhe në këto kushte ne nuk kemi luksin që të vëmë
në krye të Alpetrolit një ginekolog mesatar nga Vlora. Kjo, para së gjithas, është fyese për ata që i kanë dedikuar jetën e tyre fushës naftmbajtëse. Ja, çfarë mund t'ju mësoj një ginekolog nga Vlora, naftëtarve, në Patos Marinës, për naftën, për menaxhimin e saj e kështu me radhë. Çdo njeri jashtë fushës së vet të ekspertizës është ignorant. Po rasti yt proletar është edhe më specifik, sepse ti, përveç se në këtë rast je ignorant deri në dhimbje, je njëkohësisht edhe delirant deri në marrëzi. Ashtu siç është e pamundur që nga proletar të shndrohesh në elitar, është po aq e pamundur të shndrohesh nga ginekolog në naftëtar. Dhe ti, proletar, ke dështuar me shumë sukses në të dyja rastet. Për tani po e lë me kaq, dhe po të lë një porosi. Bëj kujdes, bëj shumë kujdes. Mos u sill si harbut me fjerakët në Alpetrol, sepse ke rrugë të gjatë për të bërë në fjerë, sepse është pak po e sigurt që pas 2 mandateve në krye të Alpetrolit të presin të paktën edhe 2 mandate të tjera në burg. Dhe me shumë gjas në këtë të fjerit, sepse ti këtu i ke kontributet, proletar, këtu i ke kontributet. Po iki për tani. Shihemi në punë.